kam bërritur zyrtarisht në institucionet vendore të Shkodrës leja ndërtimit e shoqëruar me projektin final të stadiumit Loro Boriqi, punimet e të cilit nisin të dielën përmes një ceremonie zyrtare, ku marrin pjesë dy liderit e mazhorancës, kryeministri Edi Rama dhe kryetari kuvendit Ilir Meta. Deputeti Agron Çela dhe prefekti Paulin Radovani zbardhin të plot për TV1 Channel lejen dhe projektin e stadiumit që do të ketë specifikat e tij. Arena e Loro Boriqi do të ketë një sipërfaqe të përgjithshme trualli prej 43.198 m² nga të cilat 17.450 m² është sipërfaqe aktivitetit sportiv, ndërsa numri vendeve të shtuara nga kapaciteti aktual është 5.112 persona. Lidhur me parkimin, është parashikuar një sipërfaqe prej 4.916 m², ku 150 vende do të jenë për personat VIP dhe 1.000 m² për mediat. Prefekti Radovani thekson se shtëpit e banimit dhe objektet e tjera që preken janë shumë pak, kryesisht godina një katëshe. Ma në fund mas shumë hamenjes, mas shumë diskutimesh, në tavalin përbal me deputetin Zotin Agron Çela, ne kena edhe lehenë nërtimit që është dhanë për nërtimin e stadiumit Loro Boriqi, pra për shtesën për 5.000 sa vene, si dhe planimet të rinë, ku mundëm e pa dhe teritorin ose kufit e nërhymjes për stadionin. Një gjaj mirë është si është arrit të realizohet aja, në maksimum, si edhe mos prishet, si thush, për masat e stadionit, duke rujt normat e nevojshme të EFA-s, edhe të bahen prishje ose shpërnësime sa ma të vogla, me qëllim si këgzim për tifozërinë edhe për banorët e bashkisë Shkodër, o qarku të Shkodrës, të mos shoqënohet me i dhënim si të thushi atë në që i preken shtëpijat. Efektivisht, me këtë që kena në tavalin, shihet që jo vetëm bizneset, po dhe shtëpijat nuk dëmtohen, preken kopshte, preken në tërse një kaqe për balë tribunës, pra ata që ishte ma minimali, edhe nuk i prishtet edhe funksioni stadiumit. Ashtë minimizu shumë si përfaqja parkingut, fillin u bojnë zhur me madhe për i parking për mija m². Radovani sqaron edhe zërat e ditëve të fundit që vetëm ngrinin pretendimin e mos mbërritjes së lejes së ndërtimit dhe hillnin hije dyshimi mbi këtë projekt mjaft rëndësishëm që qeveria shqiptare implementon në Shkodrë sa i përket sportit, jo vetëm futbollit, por sporteve në përgjithësi. Kam rrit në dorë të pronojësve të bashkisë dhe të prefektit projekti edhe leja ndërtimit për stadiumin. Nesër do të ketë zhvillime. Banorët e Shkodrës do ta shohin konkretisht se tashmë nuk kena vetëm leta në tavolinë, por do të kena edhe punime, nëse do të ketë mundësi më prononcuar deputeti që i kanë ndjekë tonë fazat e kësaj pune. E diela do të jetë dita kur Rama dhe Meta, së bashku me deputetet Agron Çela, Hafizi, Sterkaj dhe Kupliku, si dhe kandidatën Bashdari, do të japin jetë impiantit sportiv të shumëpritur për Shkodrën, që ka vlerën e 12 milion eurove dhe do të ketë një kapacitet për 17.500 vendesh e që parashikohet të jetë gati në tetorin e këtij viti për ndeshjen me Serbinë.